Abilikaj bën deklaratën e bujshme, Shqipëria po pregatitet për të futur në perandorin otomane, jo në bashkimin europian. Gazetari Enton Alibekaj u shprese me marveshjet që ka bërë kreu qeverisë Edi Rama janë marveshje për integrim të Shqipëris në perandorin otomane dhe jo në bashkimin europian. Me marveshjet që ka bërë Rama me Erdoganin janë marveshje për integrimin e Shqipëris në perandorin otomane dhe jo në bashkimin europian, se të japësh kontrolin e kamerave dhe dronëve të sigurisë bashku me marveshjet të tjera që janë marveshje protektorati. Por ndoshta kjo politikë e Ramës po bën mirë se Bashkimi Evropian nuk po përmend më kushtet dhe nuk po i kërkon më asgjë Shqipërisë, por vetëm që të vijë se tryeza është gati. Mendoj se në qershor tryeza do të bëhet gati dhe do të futet edhe para Maqedonisë, tha Alibekaj.